kam një problem unë shumë të madh me mediat, ku vëmendjen kryesore e marrin njerëzit që s'kan asnjë kontribut në kulturën shqiptare. Njerëzit që s'kan asnjë aset, si thua, që mund ta quash kontribut ose diçka që do mbetet, pa dashtem nihilist deri në fund, dhe i kemi vënë dërmën një pjesë të historisë muzikore, që më vjen mirë dhe për këtë punë erdha, më vjen mirë që e bën këtë ngasmim, sepse ka një të kaluar të lavdishme kjo gjë. Edhe ka një kaluar ku muzika krijoi një identitet shqiptar muzikor dhe jo vetëm muzikor. Krijoi një identitet të fjalës, një identitet të standardeve, sepse sot festivalet janë manipulacion total, është tallavaja që sundon, është, si thua, niveli kulturor i këtyre njerëzve jashtëzakonisht për dëshiruar. Edhe ja vlen të kthehemi pranë brapa shpesh herë. Po, më dhatë mundësi se çfarë kemi qenë. Më dhatë